muzik në një rrëfim të padëgjuar më parë. Ka lind një ndjenjë re që s'ka qenë të unë, do me thonë, se kom provu në djenën me pas një fëmijë. I foto që e ka bon më në gjesë, nështë ta u konë të kajtë në i sem, për u shqemë të që. Edhe mu dojtë një që një foto shumë e mirë. Vjen ekskluzivisht këtë mbrëmje në ndrimin e natës. Janë të dyja të famshme, po ti duhet ta zgjedhësh njërën. Ta i vdash në familion për hajo se thuje. Kida po Loredana. Dashuri e tjera, besoj që mas do dashuri e tjetër ka mu fshe një pjesë e ertë pak i urejtës. Ora 21:35.